Partia Demokratike ka këmbgulur dhe njëherë se vendimi i qeverisë për publikimin e kodit të celularit i jep mundësinë qeverisë për të përgjuar. Referuar në një prej ekspertëve të mirë njohur të fushës Matthew Barker, Partia Demokratike deklaron se mjafton kombinimi i programit me kodin personal IMEI dhe të tjerët mund të përgjojnë duke monitoruar aktivitetet tuaja me anë të një kompjuteri në shtëpi ose smartphone. Botërisht dihet se ky kod është rruga më e sigurt e gjurmimit, përcaktimit të vendodhjes dhe përgjimit të telefonatave, mesazheve, bisedave, pra çdo lloj komunikimi. Ka vetëm një motiv pse qeveria kërkon të ketë kodin IMEI të çdo shqiptari. Sepse Edi Rama do të di çfarë mendojnë, çfarë flasin e çfarë komunikojnë qytetarët e vendit. Pa kohë më parë qeveria morë vendimin që çdo individ që ka në përdorim një apo më shumë aparate celular, do të duhet të regjistrojë ato përmes numrit IMEI në një afat kohor 90 ditë. Pas kalimit të afatit, është vendosur pagesa prej 5000 lekë për regjistrim. Ky është vendimi për bazën e të dhënave shtetërore me propozim të qeverisë, të cilat kanë përcaktuar gjithë procedurën që do të ndiqet për regjistrimin e aparatëve celular me qëllim krijimin e një baze të dhënash të saktë për të formalizuar tregun e celularëve në vend.